Vetëm pak metra nga qendra e Elbasanit, banorët e lagjes Luigj Gurakuqi jetojnë si të izoluar. Disa mund të futen e të dalin nga shtëpit vetëm si këmbësor. Urojnë të mos kenë urgjenca pasi në një rast të tillë nuk mund të vinë në ndihmë për shkak të rrugës së ngushtë. Jemi të moshuar, duam ambulancën, duam ndihmën e shpejtë, nuk zjarfikse nuk vjen njerëz, se ku do futet? Kështu që neve jemi njerëz, ne kemi zog të fudorojmë. Shkak sipas tyre janë bërë punimet për ndërtimin e xhamisë së re dhe braktisja e zonës nga Bashkia e Elbasanit, që i kalon si në çark. Kjo është rrugë pa krye, nuk ka që ka rrugë tjetër. Ktu është, këtu do dalim, këtu do kalojmë. Pak familje që jemi, na duhet rrugë, na duhet rrugë e hapur. Jemi me balt sot. Mund me së Elbasanit. Atëherë masa bashkia që ta riparoj. Kërkesat e vazhdueshme thonë se kanë rënë në vesh të shurdhët. Ndaj në prag të zgjedhjeve i kujtojnë votën kryebashkiakut dhe deputetëve. Qofse ndoni pushtetin ton, na na rregulloni se ne nuk kemi diskriminum. Ne kërkojmë zgjedhje të menjëhershme. Pastrimi është një tjetër shërbim i munguar për këto banor të bllokuar dhe të haruar në mes të Elbasanit.